Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirbërsit. Moral i mirë ka rëndësi teje të madhe për vestierash, edhe për zhvillimin e raporteve ndërmjet njerëzve. Është një mënyrë se si ndërtohen urat e komunikimit të dobishëm ndërmjet të tyre. Sot me lejnë e Zotit, do të trajtojmë një virtyt i cili i shërben shumë në ndërtimit të këtyre urave. Do të flasim për butësin dhe sëjthëshmerin e cila nuk nënkupton thjesht një loj nëndjenjit të përthyrjes dhe dhimbjes shpirtërore, por nënkupton edhe aspektin parimor. Butësia është një loj vëdhje dhe formim i veçantë, është një loj raporti i peshuar dhe balencuar mirë, është një kod i veçantë i raporteve i jovet me të tjeret, por parasë gjithash edhe me vëdhveten. Butësia është produkt i moralit të mirë dhe zemërbarsisë është e kundërta e zemrimit dhe rëpëtsis. është si e dhëshmëri që përkon me karakterin dhe moralin e besimtarit. Butësia është i parë për cilin dalohet kryuësi yn, Allahu i madhruar. është i parë për cilin dalohen edhe profetat. është moral që aplikohet me të gjithë. Pra ndaj, butësia nuk është dobësi. Sot me lejen e Zotit në këtë takim tonin do të mundohem që të shpalosim para jush disa detaje të rëndësishme që kanë të bëjnë me konceptin për butësinë ose sjellshmërinë. Do të shohim se çfarë na mësojnë Kurani dhe Suneti për këtë tipar të çmuar do të shojmë se si e kanë partë parët, të brezat e partë të muslimanve këtë të parë, dhe me lejnë e zotit do të vazhdojmë me detajet tjera të rëndësishme për ki të azime të në. Butësia në nënkupton si edhë shmërin, respektivisht në nënkupton braktisjen e reptësis dhe ashpërsis në raporte. Njërin nga djetarët musliman, Iban Hajar e Laskalani, e ka definuar kësësaj. Butësia në nënkupton për zemërsin dhe shpirë butësin në fjalë dhe vepra. Në nënkupton bërjen e gjërave të leta. Butësia është e kundër e vrashësis. Butësia në nënkupton që ti tajtosh njerëzit mirë dhe bukur, edhe atëherë kur nuk e meritojnë një gjë të tjilë. Pra ndaj, thamë që butësia është vlerë, është tipari që muar dhe asë se nuk është dopsi. Allahu i madhruar dhe i dërguar i ti, Muhammed i pasë e qofën bitë, i kanë kushtuar rëndësit të madhe butësisë. Për në ne në Kur'an në dhe në sunetin e Muhamedit pa që që ofë mbi të gjejmë tekstet të shumëta të cilat nga perspektivat të ndryshme e trajtojnë butësin. Për shambull në Kur'an, Allah i madhruar duke na folur për rëndësin që ka butësia në raportet me të tjerët, në të regonë se si pikrisht këtë detaj, ose këtë i parë, ose këtë vërtit, ka qenë shkak që profetit Muhammed njerëzit të mos i largohen. Febime a rahmetin minë Allahi, lintë të lehumë, walau kunte fadhan galidha lë kalbi, lën faddu min haulik në saj të mshirës së Zotit ti ishe i but me njerëzit prandaj ata nuk u larguan dhe nuk i kën prej teje pra për shkak të butësisë për shkak të moralit të mirë për shkak të sjelljeve të mira për shkak të këtij kodit të veçantë me të cilin është veçuar profeti ynë Muhamedi paqja qof mbi të njerëzit janë ofruar rëti, njerëzit nuk kanë ikur për ti, për kundrazi i kanë qëndruar pran nga se ka qeni daluar për, për moralin e mirë. Po kështu, Allah në Kur'anin famal në të regon se e urdhron të dërguarin e ti dhe rrjedhimisht edhe neve besimtarve që të dalohemi për këtë moral, veçmas në raportet tona me të tjera. Thëtë Allahum, uakhfid gjenahek li meni të bëake minë lë dhe bëhu i but me besimtarët që të ndjekin ty. Pra e urdhëran profetin Muhammed, pa që që omitë, në raport me të tjere të jet i but. Dhe sigurisht se kërë regull kërë anor vlen edhe për neve pasuazve të Muhammedit, pa që që omitë, në raport me ata, ndaj të cilve kemi përgjithsi, të silemi me butësi, me përdëlim, me gjentiles. Allahu Gjellu Allah, në Kur'anin fa madhë, në tregon edhe për një rast të veçant, që është vërtet për të marë mësim dhe e, që fletë për nësin që butësia ka në raportet me njerës. Sigurisht se rëfimi për e, faraonin, Uh, nuk është i panjohur për ju. Uh, rëfimet për profetet uh, Musa dhe Harun, pa që e zotit qoftë në bitan, nuk janë të panjohura për ju. Sigurisht se dini se uh, qëfar vuajtë jeshtë dhe peripecish uh, kënë pasur uh, Musa dhe, dhe vëlajti Haruni, pa që e qoftë të dy. Me gjithë këtë, Allahu i madhruar në Kur'anin fisnik, në tregonë se e ka ordruar që në raport me këtë zulum qarë me faraonin të jet i butë. Thëtë Allahu, idhebe ila faraone innehu tagha, Musa dhe Harun, shkoni tek faraonim, nga se ajmet vërtet ka shkelur të gjithë kufejt. Fakula lehu kaulen lejjina, le allahu jetë edhe këru au jekësha. Shkoni tek faraonim, i cili ka te i kaluar kufet, por i thua një fjal të mira, fjalë të buta, ndoshta i bje në dërmend dhe friksohet. Pra, kanë shkuar tek një tiran, tek një njëri i cili ka te i kaluar gjdo limit në, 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 në padrejtësi, i cili ka bërë krimet të shumëta, dhe me gjithë Allahu i madhruar, i urdhërën që t'i flasin botë, mba butësia, ato fjalet e bukur, ato fjalet e mira, mund të bëjnë që të pendohet dhe të jaket frikën Allahut të madhruar. Pra, nësë Allahut Gjellu Alam ka ordhruar për butësi me këtë tiran, atëherë kjo butësia nuk duhet që të shfaqët dhe të reflektoj edhe në raportet e neve besimtarve me njëri tjetërin, gjithë se si se po. Për bucin në ka folur dhe në ka mësuar edhe i dërguar ju në, Muhammed i unë, Muhamedi, Pashat qoftë mbitën. Ma ka trajtuar nga aspektet të ndryshme të cilat vërtet janë të rëndësishme. Në një prej ditve, se si që për në hadithet të vërteta, kanë ardhur disa qifut, disa hebrenjë, dhe e kanë përshëndetur në formë të keqe, i kanë thënë esamu es alejk, vdekja qoftë mbi ty. Kur Aisha, radiallahu anha, Allah qoftë i knaqë me të kështë dëgjuar këtë fjalë, ishte inatosur, ishte zemruar, pra ndaj kështë të thënë, alejkum, u ale Allah, Allahu alejkum, vdekja qoftë edhe mbi ju, Allahu ju malkoftë, dhe hidrimi Zotit qoftë mbi ju. Profeti pa që qoftë mbi të, ishte këthyër ka Aisha dhe i kishtë të thënë. Mehlen ja Aisha, alejki bir rëfqë, wa i jaki, u alunfe, u alfosh. Ndalo, që të sohoj Aisha, të regohu e butë, dhe qëndra largë vrajshdësis dhe fjalve të këtila. Pra, edhe pse uh, u fyë, edhe pse u uh, ofendua, profeti ju në pa që qofë në bitë, nuk zodi që një uh, të të hebrejnëve të këtej me një të keqët. Për kundra zë, e këshiloj në nën tonë, në në besimtarve ajshën, që tjetë e kujdeshme dhe të mos zemrohet nga provokimet e këtyre intrigandve, e këtyre mashtruzët cilët uh, kanë ardhur me qëlimet të këqia. Nga se, si që shpjegohet në këtë hadit në verzionet tjera, besimtari duhet të jetë i butë, sepse me këtë tipar, me këtë cilësi, shquët edhe kryu e si Ka thënë pejamberi pa që të qofën bitë, inë Allahë arafikun, ju hebo arrefka fil emri kulli. Vërtet, Allahu është i butë dhe e do butësin në gjdo gjë. Pra, Allahu i cili i ka kryuar të gjithë njerëzit dhe e, i cili dhe gjënë edhe ato fjallet më djemë kur mohojn, e mohojnë, e fyëjnë, kur i përshkruen gjëra që janë të pacenam dhe me gjithë Allahu është i butë. Pra, ndaj, nëse Allahu është i këtilë, edhe ne e, robrit e ti, kreset e ti, duhet që ti jemi të të butë. Nga se mungesa e këti të pare, ose këti virtyti, nënkupton një loj privimi nga e mira në tërsi. Në qovë se njeri ju dalohet për butësi. Atërë butësia që si shtam është, është fuqi shpirtrore, është vedije, është më shumë se sa emocion, atëherë butësia dhe të bëjë atë që përfitoj të mire të shumë ta. Por Allah unë arruajt, në qofë se dikosh është i zhveshur nga butësia, atëherë kjo në në se ai i si kur ka vendosur që të zhvishet nga e mira në tërsi. Pra nda i ka thënë e, profeti unë, pa që të qofë në bitëm, men ju hërëmi rëfka, ju hërëmi lëkhejrë a i që është privuar nga butësia, në të vërtet, është privuar nga emjera. Pra në qovë se nuk dalohësh për butësi, në qovë se në fjale tua dhe në vepra tua, në vend të butësis, shihen reptësia, vrajtësia, atë në faktë, kjo është një lojtë të reguasi, se kërën në, në këtë gratës të, të, të pashpirtësis, të mungesës së mshirës, kësaj që të regonë se nuk je në rrugën e drejtë të, të Allahot. Sepse, si që në mësën profeti yn, Allahu i madhruar shpërblen për butësin, që nuk shpërblen për vrëzësin ka thënë tekstualisht, wa ju ti alë rëfëkë ma la ju ti alë Allahu i madhruar, i jepë dhuron shpërblen, për bucin, atë që nuk e bëm për vrashësin. Pra në qovë se uh, je i but në fjalë dhe në, në sielje, nga se butësia, se që përmendëm edhe, edhe më parë, uh, nuk përkuvizohet vetëm në fjalë, por edhe, edhe në sielje, atëherë je i begatuar nga Allahu, je i privilegjuar nga Allahu, Allahu të ka bërë e, dhurat të mirat të, të shumëta. Në hadithet e profetit ton, Muhammedit Pashat Shof në bitë, ne gjem detajet tjera që me lejnë e Zotit edhe do t'i përmendim në pjesën e dytë të ligjeratës, por që këtu thjesht për po, paludojmë në to sa për sa për të reguar se qëfar përfshijet në sënet për kita zi me bucin. Gjejmë detajem që në të regojnë edhe për fushat e aplikimit të bucis. Për shambull, një për këtyre detajeve është edhe bucia e liderit me popullin. Profete ynë ka thënë kësësaj, është lutërë, Allahume, men walje min emri umme ti shejë, Fëshëkka alejhim, fëshkuka alejhim. O Zotë im, a njeri që merë përsi për një qështje të ymetit tim, që merë një pas një pozit, dhe që të regohet i ashpër me ymetin tim, të regohu edhe ti i ashpër me tëm. O men min emri umme ti shejë, fa arafa kabihim, farfuk beh. Zotë im, e në qovë se dikush nga ymeti im, merë përsi për një qështje të saktuar, një, një post, një pozit, dhe të regohet i but me vartësit, me nëponsit, me popullin, atëherë të regohu edhe ti i but me të. Pra, kjo ishte, se temi një lojë fushën e cilën e aplikohet butësia dhe që egzistojnë sigurisht edhe fushat jenë të cilat ne do të aludo, do, do të përmendim me lenin Allahut në pjesën e dytë. Në hadithet e pejgamberit tonë, ne mësojmë se butësia si themi është një lloj petku i veçantë, i cili e stolis moral, në cilë i jep vlerë çdo gjëje që qëndron mbi të. Ka thënë e, profeti ynë se sa inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wala yunza'u min shay'in illa shana. Vërtet, nuk ndodh që butësia ë të jetë në një gjë të caktuar e që të mos i ashtoj vlerën asaj. Sikur që nuk ndodh që butësia të mungojë në diç e që të mos ia ul vlerën asaj. Pra, sa herë që dikush dallohet për butësi, kjo të regon për ngritjet të personalitetit të ti, të regon për vlerat të veçantat të ti. Pra ndaj, butësia është a i petë i cili e solis, është ajo vlera e shtuar që e ngrit dhe lartëson një, një, një mesimtarëm. Bucis i kanë kushtuar në si të madhe edhe të parët të tanë. Djetarë e, e, e shkollar të ndryshëm kanë folur për butësin. Do të stëj urve bin Zubejrin i cili ka thënë kësisaj. Kene ju kal, arrifko rësul hikme. Thuhaj se butësia është koka e urtësis. Ne përmëndojmi që gjithë gjithë të shpalosim detajet të butësis për të reguar se Butësia thjesht nuk është një emocion, por është edhe edhe vëdije. Prandaj në këtë thënie të Orves, ne mësojmë se butësia në të vërtetë shënonat pikën më të lartë, pikën kulminante të urtësisë. Që nënkupton në se për butësi nuk dallohen njerëzit e dobët, përkundrazi, si, dallohen njerëzit që janë të fuqishëm dhe njëzë të janë të ditur. Pra, sa më e lartë të jetë dituria, sa më i theluar të jeshtë në dije, a që më i butë do të jeshtë në, në sjelje. Ma dje, butësia është parë si diçka optimiste, si diçka që është pozitive, si diçka që nëse njeri ju dalohat për të, të të regonë se a i ka qasje pozitive në jetën e ti. Kajs bin e bihazim, ka thënë kësi sajim, arrefku jumë, u alëkhurku shumë. Butësia është ogur i mirë, ndërsa marëzia është ogur i keqë. Pra, sa herë që shëhni njeri që dalot për butësi, atëherë mund të dëshmosh për të se a i njeri e, është pozitiv në jetën e ti, sa i ka qasje pozitive në jetën e ti, sa i njeri e, ka zemër bardësi, sa njeri nuk vuan nga nga rkesa negative për kundra zemë, qasja në jetë është qasje pozitive, a i ka mendim të mirë për Zotin, ka mendim të mirë për njerëzit. Për përdalim prej një tjetëri cili nëse të regohet ose karakterizohet për marëzira dhe idioci, atër mund të thuash se këto veprimet e ti, këto sielje, këto tipare të urryra, të regohen se a i vërtet është i, i lajtitur dhe nuk është në rrugën të cilën e do zoti, zoti i ti. Në të vërtet, butësia e cila të dashë vëzër dhe të nderuar motra, është produkt si që kemë përmenur djetarët i moralit të mirë. Pra, butësia është e mira e së mirës. Nëse morali i mirë është gjë e mirë, pas, që pas një dyshim është, atëherë butësia është e mira e kësaj të mire. Pra ndaj, në thënjët e të parve, ne e gjejmë butësin se si, diçka që vjenë, se si tu është një loj kurore, e cila përmbyll gjërat e mira. Për, për shambull, uh, Habib bin Hoxher Kajsi ka thënë kësi sajnë, kene ju kalë, ma ahsen el imane, jezin hull ilmë, saj bukur është besimi, kur atë e stolis dituria. O ma ahsen el ilme, jezin hull amel, sa e bukur është vepra, uh, më falë, sa bukur është dituria, kur atë e zbukuron veprën. Wa ma ahsana al-amal yazinuhu rifq Sa e mirë është vepra kur atë e zbukuron butësia. Pra, po shohim këtë ndërlidhje e cila është e jetë e rëndësishme, nga se për të dëshmuar besimin e gjallë, besimin e vërtet, pa tjetër se duhet të kemi dituri, nga se Dituria është është thelbi besimit. E, për ta njohur Allahun xhallahu wala për ta besuar Allahun xhallahu wala duhet që, e, ta njohim. E, produkt i dituris është vepra. Mirpo ndonjëherë vepra mund të jetë edhe e, gabuar. Prandaj në çoft se në vepër manifestohet edhe edhe butësia, mund të themi se bëhet fjalë për një besim të përkryer, i cili reflekton në mënyrë të përsosur në fjalët dhe sjelljet e besimtarit. Pra, butësia është dëshmi edhe e pranisë së besimit të vërtet, por edhe të dijes dhe veprave të çeluara. Prandaj ne gjejmë që butësia të jetë edhe edhe porosia që të parët tanë e kanë përcjel në dërmjet vete, e veç mas ata që kanë qenë të daluar për pushtet të drejt. Sigurisht se keni dëgjuar për halifen e drejt, për Omar bin Abdulazizin, i cili kur kishtë e ngarkuar me detyrën e guvernatorit një prej, prej besimtarve, e kishtë e përositur kësisaj. Je i devotëshëm, sepse devotëshëmëria përmbledhë të mirën e dynjaz dhe ahiretet trajtoj popullin kësisaj, të vjetrin trajtoj e si baba, atë që është bashkohës, bashkë moshanik me ty, trajtoj e si vëla, nërsa atë që është më i vogës se ti, trajtoj si ksisaj, prindin, e si fëmi. Kësisaj, prindin respektoje, mbaj i lidhjet me vëlan, dhe të rego buci me fëmijen. Pra, në kësisaj me këtë kshilë, me këtë porosi të artë mund që e, edhe të sundosh, por në të njëtë në kohë edhe të përfitosh, edhe të përfitosh e, zemrat e, e njerëzve. Një prej porosive është edhe ajo e imamit të daluar, imam Ahmedit i cili konsiderante se butësia është forme veçant e komunikimit, është artë i lojit të vetë, thështë e kësisajnë njerëzit ka nevoj për miklim dhe butësi. Ka nevoj për t'i urdhruar për të mirë, por pa vrajësi përveç në rastet kur më kati shfaqet sheshës. Pra, edhe nëse ne urdhërojmë të tjeret për të mirë, atëra e që duhet në daloj është butësia në urdhërimin për të mirë. Uh, butësia është e rëndësishme për shkak se uh, ajo në një farforme në nënkupton edhe edhe vazhdimësin me veprat të mira. Butësia, që si që përmendëm edhe tek kë definicioni, në nënkupton bërjen e gjërave të leta, është kusht që besimtarit të vazhdoj me veprat të mira. Pra, në qovë se dikush dëshiron që në rjedhen e veprave të ti, të mira, të mos ketë në do një shkëputje, atër duhet të dalohet për butësi. Ibn Hajeri ka thënë kësisajnë, La je të ammeku ahadun fil amalit dinie, u a jetur ku arrefka, illa ajez u anë kata fa juklebë. Nuk ndodhë që dikush të thelohet në vepra të mira, të fesë, por duke e përjashtuar butësin, e që të mos i pamunsojt kryri tyre, që të mos ketë shkputjen e tonë dhe që të mos psoj disfat. Pra sa herë që dikush ka munges të butësis, atër kjo është dëshmi se ai nuk do të ketë vazhdimësi në, në vejprat mirë, nga se do të ngarkoj vetën me atë që nuk duhet të ngarkuar. Ne me lejnë e Zotit do të vazhdojmë edhe me disa detaj tjera për bucin, por me parë do të bëjmë një pushim të dë shkurë, të me ne. Ja u këtujmë sërish me lejnë e Zotit për të vazhdoar me disa shpegime për kitazim me bucin. Në pjesën e parë, u munduam që të shpalosim disa detaje që kanë të bëjnë me konceptin dhe për atë se si Kurani dhe Suneti e kanë trajtuar butësim. Po kështu përmendëm edhe disa shpjegime ose e, trajtesat të shkurtra të djetarëve të brezave të parë për ki të zim me me butësin. Tani me lejnë e Thani, Zotit, do të mundohemi që përmendin disa detaj e tjera që konsiderojmë se janë plëtsuës e kësaj dhe që kanë rëndësin e tyre për për të pajisur ne me këtë tipar. Pra, për të na nëzitur, për të na joshur, për të na uh, simuluar që ne të pajisemi me këtë virtuet të rralë. Do të përmendim uh, dobit e këti virtuetit. Cilat janë të mirat që nëse ne dalohemi për këtë virtuet, i përfitojmë. E para, butësia është rrugë e cila në shpje në gjennet. Ai që dalot për butësi, në kupton që dalot për të që Allahu dhe i dërguar i t'i donë, pra ndaj ka fituar atë që i ja alehtësën rrugën për të shkuar në gjennet. Përshka këse butësia ka të bëj me anën parimore, përshka këse butësia është tipar dhe virtyt që gëdhendet dhe regulot, formësot nga feja, atëherë ku ne shojmë tek një besimtar butësi, ne në faktë mësojmë se tek këj besimtar kemi edhe besim të të kompletuar dhe fetarit të përsosur. Nga se nuk mund të dalohet dikush për këtë tipar, e që të mos besimin dhe fetarin në nivellet larta. Butësia që si që thamë, është mënyrë komunikimit me të tjerët, është karenësin e vetë dhe është edovishme për faktin se ajo në bënd që të fitojmë edhe dashurin e Allahët Gjellewala, por edhe dashurin e njerëzve. Allahu i madhruar nuk më e don njeriu me mendje madhe, njeriu ne vrasht, njeriu ne ashpër. Dhe po kështu as njerëzit nuk e duan me mendje madhe dhe të vrashtin e të ashpër. Prandaj kur ne tregohemi të, të but, ne fitojm dashurinë e krijuesit ton dhe fitojm edhe dashurinë e njerëzve. Në vërtet, ë uh, kjo ose ky tipar ka rëndësinë veçantë për shkak se ndikon që ne edhe raportet tona me të tjerët ti kultivojmë bi bazat të shëndosha. Pra, nëse duham që të kemi raporte të mira me të tjerët, që të nga respektojnë, atër ne duhet të respektojmë dhe të tregohemi të but me, me tamë. Butësia është e mirë dhe e dobishme përshkak se është fryt i moralit të mirë sa herë që e shohim dikë që të regohet i butë në fjallë dhe në sëllë, atër ne dëshmojmë se a i njeri ka moral të mirë përshkak se djetarët kanë përmendur që butësia vjenë si rezultat, si produkt, si fryt i moralit të mirë. Butësia ka rënsi dhe është me interes për ne përshkak se në bëndë që të shkarkohemi nga ngarkesat negative nga barra negative, nga to mendime të këqia për të tjerët, nga uh, sielet e, e pahishme. Pra ndaj, ku një besimtar të regohet i but, a në fakt uh, uh, i bën vetës të ti një dhurat, i bën dhurat që shpirtërore. Por, uh, ne si, uh, besimtar duhet të kemi të qartë që butësia, jo gjithdo herë është e, e pranuar. Egzistojnë raste kur butësia mund të mos jetë edhe e, e pranuar. Pra, e, në kuadrë të atyre trajtesave që kanë bërë djetarit musiman, kanë përmendur edhe lojet e butësis dhe përveç është kanë thënë se butësia në do njëherë mund të jetë edhe e refuzuar. Kjo ndodhë kur manifestohet ose shfaqet në raport me ata që nuk e meritojnë atën. Po kështu në kuadrë të lojeve të butësis, kam përmendur se butësia është e natyrshme të njeriu, pra njeriu mund të linë me këtë tipar, por se është e mundshme që edhe të përvecohat. Dhe kjo besoj që e ka atë rëndësin e vetë nga se përderi sa butësia është e këtilë, se cilit për neve besimtarve në intereson që gjejmë rrugët, se si përvecohet kjo këtë i parë se kë vërdyt. Dhe ne me lene zotë do të përmendim në vazhdim disa prej, prej këtyre mënyrave se si ne e përvecojmë Butësim për me parë do të dënim që të dë bëjnë një ndalestek ato fushat se ku aplikohet butësia. Ne, kur përmendëm disa prej haditheve të profetit ton, aluduam se egzistrojnë fusha në të cilat butësia manifestohet dhe reflekton. Një për këtyre fushave është edhe ajo në kryerjen e detyrave fetare, dhe në përkushtimin për shëndetin ton e, fizik dhe psikik. Profeti unë, Mohamedi Pasi Qovën, bitë në ka përësitur që e, kryrin e obligimeve fetare. Ta bëjmë në mënyrë të menqër, duke mos e ngarkuar vetëm për te mundësive. Nga se e, një ngarkis e këtil, ka përstej edhe ato pasojet e veta, një prej të cilave është edhe edhe shkputja. Për shembull, ka thënë profeti pas se qof mbi të, in dinë yusr, vërtet feja është e lehtë. Walen yushad de din ahadun illa ghalaba. Dhe nuk ndodh që dikush ta merr fen për të mundësive që ka, e që feja të mos e mund atë. Fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Prandaj jeni mesatar në adhurim dhe nëse nuk mund ta bëni të përkryerën, atë mundohuni që t'i afroheni asaj dhe përgëzohuni për shpërblimin që do ta keni për veprat që nuk psojnë shkëputje. Pra, në këtë porosi, në këtë hadith, profeti ynë po na porosit që ne të marim fen me lehtësi, të mos e ngarkojmë vetën tonë për te i mundësive nga se e, kjo mund kjetë pasojat më, më pas. Po kështu, në një prej aditheve tjera, i është, i është rëfyrë provetit tonë për një grua cila, e cila kishte një rutin të veçan, nuk flinë të gjatë natës dhe, dhe vetëm bënd të adhurim. Sigurisht se kjo praktik, ndoshta për një kohë do të vazhdojnë, dhe por më pas përshka këtë vetë natyres se njeri jëtë, nuk mund të, të bë një gjithë tjilë, prandaj profeti ju në përgjëshon bë të e kishtë të porositur atë dhe gjithë besimtarë, kësësoj, khudhu minë lë ameli, ma të të i kun, bëni ato pra për cilat ju keni mundësi. Pra, mos u te ingarkoni, mos u mbi ingarkoni, me vepra mirë po bëni ato vepra të cilat për të cilat keni mundësi, të cilat edhe nëse nuk janë shumë, janë në vazhdimsi e sipër. Pra mos e ngarkoni veten me me vepra të shumta, por bëjeni një praktik të cilën ju mund ta mund ta uh, përballoni. Një njerëz është interesante se këto mësime profetike kanë qenë të zbatuara në mënyrë mjeshtrore në, në praktikat e shokëve të tij në praktikat e sahabeve, Allahu qoftë i kënaqur me me ta. Përmend se një njerëz i kishte parë e Budardan, Allahu qoftë i kënaqur me të, një ditë duke përgatitur një vend për të pushuar. Prandaj kishte pyetur se çfarë po bënte. E Budarda në mënyrë mjeshtrore ë e kishte përshkruar këtë rëndësinë që njeriu duhet të ketë me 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 qenjen e tij, me fizikun e tij. Kishte thënë se e, trupi është ai që më bart nga një vend në vendin tjetër. Dhe nëse un nuk tregojem i but me të, atëherë mund të rëndoj veten time dhe këtë rrugtimin të mos mund ta ta vazhdoj e kishte shëmblyër në mënyrë figurative trupin me kafshën të cilën e shalan. Të cilën në, në qofë se, nuk kujdesesh, nëse nuk tërgohësh i but me të, atër ajo mund të të lërë në gjysëm të rrugës. Pra ndaj është e rrugës për besimtarin, që a i kujdeset për për fizikun e ti, për shëndetin e ti, për gjendin e ti, sepse mbi nga rkimin në në që rruga do të jetë e shkurtër. Pra nuk do të mund që të vazhdosh në atë dhe kësaj do të do të humbasësh shumë. Fush tjetër ku ne duhet të tregohemi të, butë me do ta shfaqim butsin është edhe a raporti ynë me të tjerët. Në një prej mësimeve të bukura, profeti ynë Muhamedi paqja qof mbi të, në porësit kësi saj. Vë kunu e ibad Allahi i khwana dhe ju, o Robert Zotit, i jeni vlezër në dërmjet vete. Djetarët musiman, kër e kanë shpjeguar këtë pjesë të, të kësaj porësie, e cila në fakt është pjesë e një hadith më të uh, gjatë, kanë thënë se e ka përmendur vlazrin uh, për të natërguar sener në raport me njerë tjetërin duhet që e, të ndajmë dhe mëshurinë, mëshirën, respektin, bashkëpunimin me njeri tjetrin në veprat e, mira. Fush tjetër, po kështu është edhe ajo që si që përmendëm të kë më parë në pjesën e parë e, në raport me vartësit që profetë jënë është lutur që Allahu të jeti më shërshëm me uh, atët që të regohet i but me, me vartësit. Uh, Butësia në duhet edhe neve prizve fetare, edhe neve thërzve, edhe hoxalarve, në mënyrë që mesajin e Zotit të përcjelim në mënyrën uh, e mirë dhe të duhur. Njërën nga djetarët e mëdhenjë musliman, Sufjan Theuriu, ka thënë kësisajim. La je muro bil ma'rufi wa la yanha 'anil munkari illa man kana fihi thalathu khisal ai she urdhëron për të mirë dhe ndalon nga e keqja duhet më parë ti plotsoj ti përmbush tri cilësi tri pare e para rafiqun bima ya'mur rafiqun bima yanha fiyat ibut na ata çordhran dhe të jetë i butë në atë nga e cila ndalon. Adlun bima ja adlun bima jen ha, të jetë i në atë që ordërën, i drejt në atë që ndalon, alimun bima ja alimun bima jen dhe të jetë i ditur në atë që ordërën dhe në atë që e ndalon. Pra, butësia duhet që të në karakterizoj veçmas në këtë kohë, si që ka thënë njeri prej, prej djetarve e, të kësaj kohë, djetarve bashkohor bëjmë bazin, që koha jon është koha e butësis në davet, jo koha e vërësis. Pra nëse ne duham që të uzojmë të tjerët, nëse ne duham që ta përcjelim fjale në Zotit të këtë tjerët, veç më të atët që kanë munges të njohurive fetare, dhe që mund të jenë edukuar në ambiente ë uh, ku nuk ka shumë fe, atëherë ajo që duhet të bëjmë është shumë ta përcjellim fjalën e Zotit, mesazhin e Zotit me ë uh, butësim. ë uh, Butësia është shprehet edhe edhe me ë uh, fëmijët e vegjël, nga se ndonjëherë mundohen që ë uh, Islamin ta përshkruajnë si një fe e cila nuk karakterizohet për mshirë ata që ledzojnë për islamin dhe që njojnë sa pak, e din që këto janë të pavërtetën nga se islami urdhëram për mëshirë, jo vetë me njerëzit, por ma dje dhe edhe edhe me kafshët dhe në këtë aspekt profeti ynë paqja qoftë mbi të na ka treguar për një njerëz i cili ka shfaqur butësinë e tij, mëshirën e tij me një kafshë, me një çen që nga vapa e madhe kështë e filluar talëpin të dheon me gjuën e ti, i kështë e dhen uj dhe për këtë Allahu Gjellu Alam e kështë e kishte falur, uh, profeti ju në kështë me këtë rast kur kështë e rëfyër të të rejem, kështë e thënë se uh, Allahu shpërblen për gjdo gjë që ka shpirt. Pra, në qofë se i ke bërë mirë, qofë edhe një kafshë, i e i të reguar i but me të, atëherë uh, pa dyshem se Allahu do të shpërblej këtë mirësjelje, këtë, këtë uh, Përmendëm që për neve besimtarve është e rëndësishme që të hulumtojmë, të zbulojmë edhe për rrugë dhe mnyra që uh, në mundsojnë përvecimin e këti të i pare. Nga se përderi është i mundëshëm për të përvecuar, atër ne duham që të mos dalin para Allahut xhelalu ala ndyshe, vetëm se duke u dalluar për të. Prandaj dietarët musliman kanë përmendur forma dhe mënyra se si ne mund të mund ta përvetsojmë këtë virtyt. E para është duke u njoftuar me mirësitë dhe dobit që ky virtyt paraqet për ne në qovë se për shambull përmendim vetëm një prej tyre atë që përmendim dhe më parë, në qovë se uh, këti parë uh, në qënë në shpije drejt gjennetet, atë që farë dua më shumë. Në qovë se me këtë ti me këtë vërtyt, ne i fitojmë dashurin Allah dhe respektin njëzve, që farë në duhet të më, më shumë. Uh, djetarët kanë përmendur për po kështu se rrugë e cila në mundëson për të përvecuar këtë tipar, është edhe angazhimi dhe përpjekja jonë. Nëse këtë tipar përvecuat, atë e ne duhet të bëjmë përpjekje të shumëta, duhet të angazhohemi shumë, duhet të edukojmë nefësiton të shfaqim të përmbajtje, në mënyrë që të stolisemi me këtë tiparë. Uh, Ajo që në mundësën në nëzit për këtë tipar është edhe fakti se është urdër fetar dhe me këtë ne zbatojmë, zbatojmë uh, fejnë tonë. Po kështu duke duke o uh, dalua, duke uh, dashu që ta përvecojmë këtë tipar, uh, rrugë tjetër kemi edhe ledzimin e biografisë profetve. E, veç mes të profetit tonë dhe unë dhe doja që këtë takim të ndërruar Lëzër dhe dhe motra, të përmbyllim me e, dy qëndrimit të dy profetve të daluar të Ibrahimit dhe Muhamedit Pashaqovën Bita për të parë se qëfarë rëndësijet të madhe e, ka ledzimin e biografit e tyre në përvecimin e, e këti ti pare. Allahu Gjelluala në Kur'anin famadë na ka përmendur rrëfimin e Ibrahimit me të Atin. E, I Ati i ishte i dhëtar, madje ishte e, fanatik dhe ekstremist në adhurimin e idhujve. Kurani e përshkruan një sken të bashkëbisedimit që a i kështë pasur me të birin Ibrahimin, a.s. Dhe e, këto janë detajet. Kale, e raghibun ante an aliheti ja Ibrahim, la illem tentehe, la arujumen neke wa hëgjur një melija, kale selamun alejk, se e staghfiru leke rabbi, innehu kene bi hafija. Baba i vet i tha Ibrahimit oh kësisaj, tha o Ibrahim, si këtë zënë të hedhësh poshtë zotët e mi, nëse nuk hecë dorë, unë do të mbës të duke të gurzuarë, ose largohu prej meje prej një kohë të gjatë. Ibrahimi alayhis salam i tha: "Selamun alejk, se astaghfiru lek ya rabbi." Tha paqja qof mbi ty. Un do të kërkoj falje tek Zoti im për ty. Dietari i madh Shankiti, duke trajtuar këtë ajet, duke shpjeguar këtë ajet, tërheq një paralele interesante ndërmjet të uh, moralit për të cilin karakterizoi baba i Ibrahimit, dhe morali për të cilin karakterizoi Ibrahimi alayhis salam. Pavarësisht se e kishte fëmijë, ishte prind. Babai i ti tij e përmend me emër, pra nuk e përmend me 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 fjalë për gdhëse dhe ledhatuese, nuk i thot o biri im, mirë po i thot o Ibrahim. Ndërsa Ibrahimi alayhis salam, pavarësisht që babai i ti tij kishte këto sjellje të vrazhta dhe të ashpra, kishte shfaqur butësi dhe gentilesme të duke i thënë o baba im. Dhe kjo fletë për, për këtë moral dhe këtë sjeli për cilën karakterizohaj a im. Ndërsa sa i përket profetit tonë Muhammedit pa që, që të qofë në bitë, do doja që të përmenë vetëm një rast kur a i që refuzuar nga njerëzit, ma dje edhe e këshin persekutuar dhe e këshin fyrë, e këshin ofenduar, dhe me këtë rast Zoti kishte dërguar një melek nga qielli që nëse Muhamedi paqja qoftë mbi të do të dëshironte, do të kishte mundsinë që ti ndeshkonte. Në këtë moment e pavarësisht dhimbjes, pavarësisht atij refuzimit pra e, asaj atij lëndimit shpirtëror që kishte, profeti i ynë paqja qoftë mbi të kishte thënë bel arjullaha an yukhrija min aslabihim men ja abudullaha wahda la yushriku bihi shay'a ja. për kundrazë un shpresoj në Allahun që Allahu prej këtyre njerëzve do të nxjerrë të atill të cilët do të adhurojnë vetëm Allahun dhe nuk do t'i përshkruajnë shat. Pra, të këtill ishin profetët e Zotit. ë Kështu dalloheshin për butsin. Dhe ne si besimtar, si pasues të tyre, duhet që të dalohemi për këtë tipar, sepse kështu e fitojmë kënaqësinë e Allahut, kështu e fitojmë respektin dhe simpatinë njerëzve dhe kështu shkojmë bashkërisht në xhenet deri në takimin tonë të radhës. Allahu ne lutë që Allahu të na ketë në mbrojtjen dhe kujdesin e tij. Assalamu alaykum.